Me iniciativ të kryetarit të nëndegës 28 nëntori në ortakoll Getuar Besimi, i cili është njëkosisht kuvendari PDK-s në koordinim me drejtuesit e degës dhe rinjës demokratike të Kosovës në Prizren, të martën është ndërmarrë një aksion për pastrimin e hapësirave gjelbruese, si dhe mbjelljen e disa fidaneve para objektit të shërbimit pedagogjiko-psikologjik të drejtorisë komunale të arsimit në Prizren. Këtë aksioni është bashkëngjitur edhe kryetari i degës Shaqir Totaj, i cili tha se jemi shumë të shqetësuar për gjendjen e rënd nga mos mirëmbajtja e hapësirave gjelbruese si rrjedhoje e neglizhencës së pushtetit lokal. Është një gjendje e rëndë e cila është tregus i një neglizhence të pushtetit aktual lokal. Prandaj edhe si pasojë e kësaj ka lindur kjo iniciativë dhe unë natyrisht jam i shqetësuar me mospunën e tyre dhe mos mbajtjen e premtimeve të tyre, prandaj edhe kam përkrahur një aksion të tillë. Dhe prandaj ne jemi sot këtu që në mënyrë simbolike të tregojmë opinionit se megjithatë PDK-ja edhe pse është në opozitë shqetësohet për mos mirëmbajtjen e gjendjes së pastërtisë në qytetin e Prizrenit. Kuvendari Getuar Besimi tha se është e papranueshme gjendja në të cilën ndodhen hapësirat gjelbruese sidomos në lagjën Ortakoll dhe përveç mesazheve vetëdijesuese ai porositi drejtuesit e qeverisë lokale të Prizrenit se prioritet duhet i kushtojnë shëndetit të qytetarëve dhe jo tendereve. Kanë ndërmarrë një aksion për vetëdijesimin e përgjithshëm për sa i përket ambientit në kuadër të aktiviteteve të javës së ambientit. Po ashtu, ky aksion simbolik është marrë për trokitjen në vedijen politike të komunës e cila ka që nga muaj i shkurt nuk ka kompani e cila merret me pastrimin e qytetit dhe rrjedhimisht gjendja në gjithë qytetin e Prizrenit është degraduar. Veçanërisht në lagjen Ortakoll, sepse si lagje karakterizohet me hapësirat e gjelbërta. Nga këtu dëshirojmë të përcjellim një mesazh që shëndeti i qytetarëve të Prizrenit është më i shtrejt se sa lufta për kush ka më marr projektin për sa i përket pastrimit të qytetit. Kryetari i Rinisë Demokratike Adrit Krasniqi dhe kuvendarja Dafina Blaca shprehen gjithashtu shqetësimet e tyre për këtë çështje, të cilët thanë se mosmirëmbajtja e këtyre hapësirave është shqetësim edhe për më të vegjëlit. Gjendjen katastrofike të cilat po gjendet të shërbimit pedagogjik psikologjik tonë Prizren, në Serini Demokratike bashkë me degën e PDK-s dhe me asambleistat dhe në degën e 28 nëntori, sot kemi marrë iniciativë që ta pastrojmë. Kjo iniciativë këtu në Ortakoll ka filluar, po do të vazhdojnë në të gjitha lagjet aty. Kjo është mesazh për komunën e Prizrenit, sepse nuk duhet mirën me tendera, por duhet dalin të rëndë dhe të shikojnë se si po rrezikohen fëmijët tanë nga gjarprind dhe zvarranik të ndryshëm. Duke e ditur që qyteti i Prizrenit është shndruar nga një qytet shumë i pasur, cili është ka qenë i njohur jo vetëm në Prizren, por edhe në gjithë rajonin e Kosovës si një ndër qytetet më të pastërta, ndërsa sot është në një gjendje thëmjerueshme dhe duke ditur këtë, ne kemi ndërmarrë këtë aktivitet në mënyrë që të ngrisim ndërgjegjen tek qytetarët dhe tek qeverisja aktuale, duke e dhënë një mesazh tek ta që ndoshta do të zgjohen nga gjumi dhe ta shohin gjendjen në të cilën jemi tani, sepse ne jetojmë, veprojmë, rrisim fëmijët tonë këtu dhe në këtë gjendje me të vërtetë rrezikohet shëndeti i gjithë qytetarëve të Prizrenit. Përveç pastrimit të hapësirave në oborrin e objektit të shërbimit pedagogjiko-psikologjik të drejtorisë komunale të arsimit, nga pjesëmarrësit e këtij aksioni janë mbjellur edhe disa fidane.